Udhëheqësit musliman në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shprehur të shqetësuar pas kërcënimeve, fyerjeve dhe sulmeve që kanë marrë. Këshilli për marrëdhëniet amerikano-islame thekson se është rritur mbi qyrja ndaj tyre dhe shihen si të dyshuar. Unfortunately, whenever an attack or a terrorist attack takes place in the US. Fatkeqësisht kur ndodh një sulm terrorist në SHBA ose në botë, janë myslimanët në Amerikë ata që vuajnë pasojat. Abuzimi verbal, kërkesa për zhvendosje të myslimanëve, dëbimi I myslimanëve nga SHBA-ja, janë vetëm disa nga veprimet diskriminuese. Sekretari Amerikan I shtetit John Kerry pritet të takohet me homologun e tij irakian në Gjenevë për të biseduar mbi programin bërthamor të Iranit. Sipas Kerryt, ky takim do të sjellë një raund të ri bisedimesh. Gjashtë fuqit botërore duan që Irani të frenojë programin e tij bërthamor në kundërshtim të heqjes së sanksioneve, ndërkohë Irani këmbgul se programi I tij bërthamor është për qëllime paqësore. Presidenti italian Giorgio Napolitano do t'i jap sot lamtumirën. Pas dy mandateve në detyrë, 89-vjeçari do t'i jap dorëheqjen zyrtarisht më 14 janar në funde dhe të presidencës 6 mujore të Italisë në Bashkimin Evropian. Një ditë më parë kryeministri italian Matteo Renzi falenderoi Giorgio Napolitanon. Italia tashmë përballet me sfidën e zëvendësimit të presidentit.